Beset gjithë e jeni parë Dr. Mario Demaj, i cili në profilet e ti në Instagram, Facebook, Twitter dhe TikTok poston her pas here. Ai është doktor i famshëm, i cili jeton në Amerikë dhe bëhet pjesë e koncertit të Luiz Ellit. Doktori i shqiptarëve në Amerikë njihet shumë për videot e tij në TikTok, Facebook, Instagram, që jep këshilla të ndryshme, por siç duket, edhe ai paska qef muzikën. Kundër të tjera, ka thënë për debutimin e këngës së tij të parë që po e bën te koncerti i Luiz Ellit. Ndër të tjera, mund të themi gjithashtu se ai është mjaft i dashur për të gjithë shqiptarët dhe madje jep shumë vizita falas në përmjet Instagramit, Facebookut, TikTokut dhe shumë e shumë komente të cilat lidhen me problematika të ndryshme.